klimave të tërmetit të 26 nëntorit, ju ftoj të mbajmë një mështëheshtje dhe një lutje.
kombëtar, program me violin dhe valles kombëtar aq të bukur, ftojmë zotrin Merxhan Merxhanin me një këngë patriotike.
I Baltin valahtër nisje. Baš ne ljurate boli, jam krasniče so pika bijani. Jam krasniče so pika bijani, piće strunton mi bizon pazani. Pazara patruda ti derdi, bugađit krejto po bajnu seri. Bugađit krejto po bajnu seri. Bexhet Sallai me gitarë në një program.
mbushë botën me aromën edhe pjesë vetë, që shpet nga malet si zogjet u nisë në jugun e nxehtë. Në mesin tonë ti erdhe më herë si trumcak, na ishte dimër vetëmi e nga the, s'do shkoj shumë larg. Dhe mbushë botën me aromën edhe pjesë vetë, që shpet nga malet si zogjet u nisë në jugun e nxehtë. Nuk kuptojnë dhe nuk kuptojnë, nuk e di atë humbën pret, nuk e di atë humbën pret, ka do të vesh do një herë. Nuk kuptojnë dhe nuk kuptojnë, nuk e di atë humbën pret, nuk e di atë humbën pret, ka do të vesh do një herë. Kuptoj do një herë, se nga na i këti. Të mirë, jo të zdaj dhe benja ti, mas një ti e këngët e përcet e në ti. E kam një këngë pan marim, botën të tova e kani, Dama e qërëshin e në dardani. S'ka me lanë këndo pa e përëmen, dashuris oj ka me lanë ven, dashuris oj ka me lanë ven, o një te për përëse, o një e për patën një tak, këni nga halë me u bënë lak, këni nga halë me u bënë lak, o se një eta një është ka e mak, o nuk është ka e mak. E kam një këngë pak të pruar, është e nejtë për ta kënduar, ma halë s'ka fëmi që nuk e di. E kam një këngë të mbari, o edhe beja e kani, nga kamë e qërëshin e në dardani. S'ka me lanë këndo pa e përëmen, dashuris oj ka me lanë ven, dashuris oj ka me lanë ven, o në te për përëse ven, e mua një herë pa të një tak, këni nga halë me u bënë lak, këni nga halë me u bënë lak, o se një eta nuk është ka i mak, o nuk është ka i mak. Shumë të dashur mysafir, ndihem i privilegjuar që në emër të Këshillit Organizativ t'i uroj 28 nëntorin pavarësisë së Shqipërisë. Mësuesi Gani Shala do të paraqitet me një shkrim të shkurtër kushtuar tërmetit të 26 nëntorit në Shqipëri dhe me një poezi. Të nderuar bashkëdhetar, të nderuar prindër e nxënës, të nderuar mysafirë. I nderuari Felix Baumgartner, i nderuari Hoxh Bekim Alimi, i nderuari Arbër Bollakaj. Në emër të lidhjes së arsimtarëve prindër shqiptar, ju urojmë se ardhe në këtë manifestim për kraje të prekur të tërmetit tragjik të 26 nëntorit në Shqipëri. Ky vit, festë e madhe 20 nëntorit të mbush me dhimbje e me pikëllim. Andaj sot nuk është dita për të festuar, po për të nderuar flamurin dhe për të ndihmuar të prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Sot, çdo shqiptar është me vëllezërit tanë që u goditin nga tërmeti. Kjo fatkeqësi natyrore na ktheu në vlerat tona, bujarinë dhe magjërsinë që karakterizon popullin tonë. Pra sot, në këtë ditë dhembje u dëshmu krenaria jone kombëtare, një kom, një gjak, një flamur, pranë njëri tjetrit. Këshilli organizativ i këtij manifestimi ka vendosur që ky manifestim
të jetë në mbështetje të plot për të ndihmuar të prekut nga tërmeti tragjik 26 nëntorit, çdo kush me aq sa mundet. Të nderuar të pranishëm, në vend të feratit kushtuar historikut të pavarësisë së Shqipërisë, po e lexoj një poezi nga Bedri Alimi. Po Shqipëri, sot të gjithë syt I kemi te ti, sot të gjithë zemrat rrahen me një takt, sot s'ka ngjyrë, s'ka parti, sot ka dhembje dashuri. Po Shqipëri, atë që se bën ata për bashkim, atë e bëri ai, e populli e fshiu çdo kufi. Shqiptar, sot të gjithë jemi ushtar të bashkimit shpërtëror. Sot u anullua festa nëntorit, sot po ndodh nëntori madh, nëntori veçantë. Sot Shqipërinë po e bë Zoti vet, me dhembje, me dëshmor të ri, që njerëzorja të mbizotroj për jetë, sa të ketë njerëz në shqiptari. Po Shqipëri, sot rilinde përsëri. Ngushëllime familjeve, shërim sa më të shpejtë të lëndurve, dhasht Zotit, tragjedit I tilla të mos ketë, Zoti e bekov Shqipërinë. Rëndësishme për gjithë shqiptarët. Die Ehre, Sie auf die Bühne zu bitten, Ihre vorbereitete Rede an das Publikum zu richten. Guten Abend, es ist mir eine große Ehre, hier bei Ihnen zum Fest des albanischen Unabhängigkeitstages sprechen zu dürfen im Namen von der Stadt Wil. Sie feiern diesen Tag hier und das zeigt, sie leben in zwei Welten. Sie leben in der albanischen Welt und sie leben in der Schweizer Welt. Das Heimatland verlassen ist eine große Herausforderung. Es bedeutet immer, Vertrautes hinter sich zu lassen und sich im Neuen zurechtzufinden. Um im Neuen anzukommen, und das ist meine Erfahrung, benötigt es zwei Dinge vor allem. Es ist die Sprache und es sind Beziehungen. Wollen wir miteinander sprechen, müssen wir die richtige Sprache sprechen. Wollen wir die Sprache anwenden, benötigen wir jemanden, mit dem wir sprechen können. Ich möchte mit Ihnen heute über unsere Zukunft sprechen. Unsere Zukunft sind die Kinder. Eltern überall auf der Welt wollen nur das Beste für ihre Kinder. Wenn Sie Ihre Kinder fördern wollen, unterstützen Sie Ihre Kinder. Tun Sie Gutes für Ihre Kinder, indem Sie ihnen eine gute Sprache lernen. Die neueste PISA-Studie, die weltweit durchgeführt wird, zeigt, dass die Kinder gut in der Mathematik sind, aber viele können nur schlecht lesen. In der Stadt Wil haben wir einen Anteil von Kindern, die angeben, dass sie nicht Deutsch als Muttersprache haben, von 50%. Das heißt, die Hälfte aller Kinder in der Stadt Wil haben als Erstsprache nicht Deutsch. Sollen sie aber eine gute Schulkarriere machen, ist es wichtig, dass sie ein gutes Deutsch haben und sich in der Schule zurechtfinden. Damit sie ein gutes Deutsch sprechen können, ist es wichtig, dass sie auch gut Albanisch sprechen. Viele von ihnen sind bereits zweite Generation und sprechen sehr gut Deutsch. Viele von ihnen haben eine Partnerin oder einen Partner, der sehr gut Albanisch spricht. Schauen Sie, dass Sie die beiden Sprachen in Ihrer Familie pflegen. Schauen Sie, dass ein Elternteil von Ihnen Deutsch spricht mit den Kindern und ein Elternteil Albanisch. Nur wer wirklich gut Albanisch spricht, kann auch gut Deutsch lernen. Sie müssen sich nicht entscheiden.
Sie müssen sich nicht für eine Sprache entscheiden, aber Sie müssen sich dazu entscheiden, dass Ihre Kinder gut sprechen lernen. Und für das müssen Sie ihnen Geschichten erzählen, Sie müssen ihnen die Welt erklären, Sie müssen schauen, dass die Kinder die Namen von den verschiedenen Dingen in den Sprachen kann. Ich habe mit der Stadtpräsidentin vor kurzem verschiedene Kindergärten besucht und wir mussten feststellen, dass viele Kinder kein Deutsch konnten. Die Kinder konnten aber auch kein Albanisch. Die Kinder konnten nur YouTube. Sie zählten auf Englisch bis 10, aber sie konnten keine Sprache richtig. Und ich bitte Sie, lernen Sie Ihren Kindern die Sprache gut. Sprechen Sie mit ihnen. Der Grund, warum ich hier an diesem Tag des Festes der albanischen Unabhängigkeit zu Ihnen spreche, ist, Ihre Kinder wachsen in 2 Kulturen auf. Sie sprechen 2 Sprachen. Und damit Sie, weil ich weiß inzwischen, dass viele von Ihnen das Albanisch auch nicht mehr ganz perfekt ist, schauen Sie, dass Ihre Kinder den albanischen heimatsprachlichen Kulturunterricht besuchen. Wir haben einen wunderbaren Lehrer mit Ganishala. Schauen Sie, dass Sie Ihre Kinder in die Schule schicken, ihnen ein gutes Albanisch, wo sie ein gutes Albanisch lernen können, wo sie etwas über die albanische Kultur lernen. Vergeben Sie die Chance nicht. Wir sehen, dass obwohl 2000 Personen in Wil albanischen Hintergrund haben, nur 20 bis 30 Kinder den albanischen Unterricht besuchen. Und das erstaunt mich und ich bitte Sie, da mehr zu investieren. Sie investieren für sich, Sie investieren für Ihre Kinder. Wenn ich zum Schluss nochmal zusammenfassen möchte, geben Sie Ihren Kindern die Sprache mit, sprechen Sie mit Ihren Kindern. Vielleicht spricht der Vater Deutsch, die Mutter Albanisch oder die Eltern sprechen Deutsch und die Großeltern sprechen Albanisch mit den Kindern. Schauen Sie, dass die Kinder, bevor sie in den Kindergarten kommen, Deutsch sprechen. Es hilft ihnen in der Schule. Und schauen Sie, dass das Albanisch, das Sie mit ihnen sprechen, ein gutes Albanisch ist. Zum Ende möchte ich mich bei Ihnen bedanken für all das, was Sie in Ihrer neuen Heimat in der Schweiz leisten. Ohne Sie wäre die Schweiz nicht da, wo sie ist. Ohne Sie wäre die Stadt Wil nicht da, wo sie ist. Ich bedanke mich ganz herzlich bei Ihnen. Jahre Integrationsbeauftragter der Stadt Wil sein. Ich habe viele Feste, viele albanische Feste mit Ihnen gefeiert. Nun habe auch ich mich entschieden, weiterzugehen. Ich werde in Zukunft in Winterthur arbeiten. Und enden möchte ich mit dem Satz, niemand ist angekommen, wir alle sind immer unterwegs. Für die Fachstelle Integration Herr Canen einige Worte an das Publikum zu richten. Guten Abend. Ich bedanke mich ganz herzlich beim Organisationskomitee für die Organisation dieses Festes und auch für die Möglichkeit, dass ich die Fachstelle Integration und mich hier kurz vorstellen darf. Mein Name ist Dominik Canen. Felix Baumgartner hat es gesagt, er hat übergeben an mich. Ich leite seit dieser Woche die Fachstelle Integration der Stadt Wil und Umgebung. Die Fachstelle Integration befasst sich mit Anliegen und Fragen rund um das Thema Integration. Es geht uns in erster Linie um ein gutes Zusammenleben. Wir unterstützen Bildungs- und Gesundheitsangebote und Aktivitäten in der Freizeit und in der Kultur. Neben Informationen und Beratung bieten wir aber auch selber oder unterstützen selber Integrationsangebote, Deutschkurse,
Wir unterstützen auch Projekte, wenn Sie Ideen haben für Projekte, die das Zusammenleben verbessern, dann sind Sie herzlich eingeladen, sich bei der Fachstelle Integration zu melden. Wir machen auch Öffentlichkeitsarbeit, wie zum Beispiel die kommenden Aktionstage gegen Rassismus, und wir fördern die Zusammenarbeit beispielsweise bei dem interkulturellen Dialog. Ein besonderes Projekt möchte ich Sie noch kurz darauf hinweisen, für diejenigen, die aus Wil sind und im Speziellen die aus dem Lindenhof-Quartier sind. Dort gibt es seit 1,5 Jahren den Quartiertreff Lindenhof. Einige von Ihnen kennen ihn wahrscheinlich bereits. Dort gibt es einige spezifische Aktivitäten, die für die eine oder den anderen von Ihnen interessant sein könnte, wie beispielsweise einen Kaffeetreff, wo sich Zugewanderte und Einheimische begegnen können, jeweils am Donnerstagmorgen zwischen 9 und 11 Uhr. Es gibt einen albanischen Frauentreff, der für Sie von Interesse sein könnte, jeweils am Dienstagnachmittag. Es gibt Deutschkurse und es gibt einen Bastel- und Spielnachmittag, der vom Elternforum organisiert wird und sehr prominent unterstützt und organisiert wird von Frau Islami. Und da möchte ich mich ganz herzlich bedanken bei allen, die sich dafür einsetzen, dass wir ein gutes Zusammenleben haben können. Und da vielen herzlichen Dank dafür. Und wenn Sie Ideen haben, Anliegen haben, Fragen haben, kommen Sie bitte auf mich zu, auf die Fachstelle Integration zu. Wir sind sehr interessiert daran, Sie kennenzulernen. Sie finden die Fachstelle im Rathaus der Stadt Wil. Draußen hat es auf einem der Tische einige Informationen, Flyer, die Sie gerne auch noch anschauen können. Und ich bitte Sie herzlich, mich auch anzusprechen, wenn Sie mich jetzt noch sehen oder wenn Sie mich dann draußen sehen. Ich bin gerne für Sie da und ich bin sehr daran interessiert, Sie kennenzulernen. Vielen Dank. بسم الله الرحمن الرحيم. نأمر الله تمشيروش من تجيث مشيرش. Nga argumentet e Zotit tuaj është krijimi I qiejve dhe I tokës, ndryshimi I gjuhëve tuaja dhe e ngjyrave tuaja. Edhe në këtë ka argument për ata të cilët kuptojnë. Rum, surja 30, ajeti 22. Të dashur organizator, I dashuri dhe shumë I respektuari publik dhe pjesëmarrës, të dashur parlamentar dhe I nderuari Arbër Bullakaj, I nderuari Felix dhe Dominik, I nderuari kryetari I xhamisë Abdullah Mustafa dhe ju staf gjithandej që jeni këtu. Shumë jemi të gëzuar që sonde marrim pjesë në këtë manifestimin tuaj, gjithësisht në manifestimin tonë, dhe jemi po ashtu pjesë kryesore e aktiviteteve të tilla të cilët ju përkrahim dhe na përkrahni. Në qoftë se Zoti I krijoi njerëzit në gjuhë të ndryshme dhe në ngjyra të ndryshme, atëherë dëshira e Zotit ka qenë që neve na ka falur shqiptar dhe ne jemi të kënaqur dhe jemi krenar apo jo. Nëse dikush për juve do të parashtonte pyetjen se ç'lip një hoç apo ç'lip një prift në manifestimet e tilla, unë do të kundërshtohesha ndoshta në këtë kontekst dhe do t'ju bëja me dije atyre dhe vetes time se kontributi I hoxhallarëve për vatan nuk është ndalur kurrë. Ai ka vazhduar që në kohët e hershme dhe ai ka vazhduar edhe në kohën e luftrave të çlirimtare dhe ai ka vazhduar edhe në luftrat e fundit të padrejta të cilat janë bën popullatës tonë. Në qoftë se doni, unë kam marrë me vete sot 36 emra të hoxhallarëve në Kosovë të cilat kanë vdekur në luftën tonë të fundit, Zoti I pas të falë edhe krejt të tjerë me ta inshallah. Miq të nderuar,
vëllezërit nderuar, në qoftë se flitet çështja kombëtare dhe çështja e popullit tonë të shenjtë, a mund të harrohen pa u përmendur haxhilerët dhe hoxhallarët? A do të mundet të anashkalohet lidhja e Prizrenit pa përmendur haxhilerët dhe hoxhallarët? A do të mundet të përmendet themelimi i gjuhës shqipe dhe alfabetit shqip në manastir pa u përmendur në te dhe hoxhallarët dhe haxhilerët? A do të mundet të përmenden edhe emrat të plot të cilët të shkruar karshi priftërve që kanë dhënë kontributin e tyre të madh për këtë popull. Andaj sot gjendemi këtu dhe jemi të kënaqur që kjo sallë është e mbushur dhe stërmbushur me njerëz tonë, hoxhallarët tonë, priftrat tonë, politikanët tonë, dajallarët tonë, minxhallarët tonë dhe gjithë ata që jeni këndë. Në qoftë se do të më lejoni të përmendi se nuk guxoj të harroj pa e përmendur Haxhi Ymer Prizrenin, Molla Zek Bërdynaj, Hafiz Ibrahim Dalliun dhe nuk guxoj pa i harruar Recep Vogën dhe njerëz të cilët kanë shkruar që kohët e hershme dhe kanë porositur për këtë popull, gjithandej që ky popull të zhvillohet, të mësoj dhe të ketë dije dhe kombin e tyre me rujt, me dinë dhe krenari. Ruajtja e popullit tonë, vëllezërit e nderuar, ruajtja e gjuhës tonë, motrat e nderuara, është obligim i jonë fetar, moral dhe kombëtar. Këtë nuk duhet falë, në qoftë se dikush na anashkalon. Në qoftë se doni të dini, një prej hoxhallarëve i cili po ashtu është i trevave tonë dhe ka shkruar librin e plot që ka emrin Mendime nga muftiu i manastirit, emri i tij quhet Recep Vog Tetova. Dhe në librin e tij lexoj atë të cilën do të ndëgjoni si porosi që të kemi kombë dhe të kemi fe, se këto janë di fletë për njerëzin nga Perëndia. Dhe pa këto zbën me kombë dhe thët në një shqipe të vjetrume: o burra, o bira, bukur të dini që feja e dia janë di fletë për njerëzin nga Perëndia. Ma ato njeriu nëse don veten ta lartëson tër jetën do e ndëron. Njerëzia e njerëzive është me fe e me dije, fetari i dishëm është edhe te Zoti i dashur dhe në sy të çdo kujt është i ndershëm. Feja e dia të tëra të mirat i përcjellin dhe gjitha të këqijat, të tëra të mirat i sjellin dhe gjitha të këqijat i përcjellin. Njeriu fe e dije kur të ketë, atëherë ka gjallëri të vërtetë. Një njeri që nuk ka fe e dije, sado që e shet të gjallë të vdekur dije. I lutëm Zotit në këtë botë që shqiptar pa fe e dije e komp mos ketë, edhe këto fjalë janë të zgjedhur nga dietarët e mentarët që i besuan të mbartë se njerëzia e njerëzive është me fe e dije, bagëtie bagëtive në haje me pije. Një njeri që shiqon vetëm të hajë dhe të pi dhe nuk mundohet të fitojë virtyte të mira me fe e dije, zdallon nga kafshët vetëse me hije. Falenderoj. Aq të mira që thatë. Kemi nderin që në mesin tonë gjendet Arben Bullakaj, të cilin në lusim edhe ajti thotë disa fjalë. Liebe Gäste, ich bin in einer Zeit aufgewachsen, wo es hieß, wenn man in der Schweiz lebt, sollte man möglichst schnell die deutsche Sprache sprechen. Und das sollte man auch zu Hause tun. Auch mit den Kindern sollte man vorwiegend Deutsch sprechen. Genau das haben wir versucht zu machen, zu meiner Zeit. Genau das haben uns die Expertinnen und Experten gepredigt, zu meiner Zeit. Jahre später merken wir, das war nicht die richtige Strategie. Jahre später merken wir, dass man eine Grundbasis der Muttersprache braucht, um eine neue Sprache sprechen zu können. Aber damals hatten wir noch keinen Felix Baumgartner als Integrationsbeauftragten und keinen Dominik Challen als Nachfolger. Aufgrund meiner politischen Arbeit habe ich wieder zur albanischen Sprache zurückgefunden. Ich habe sie angefangen vorher zu vergessen, beziehungsweise nur noch ganz schwach gesprochen, weil das eben damals uns so gepredigt wurde. Ich mache jetzt den nächsten Teil meiner Rede auf Albanisch, um auch das wertzuschätzen, dass wir die albanische Sprache noch sprechen und dass wir sie in einem freien Land, wie es die Schweiz ist, jederzeit auch sprechen dürfen. Faleminderit shumë i nderuar organizata,
Faleminderit shumë organizatorët për ftesën dhe ju përshëndes të gjithë juve se jeni këtu. Të dashur nxënës, të nderuar mësuese, pjesëmarrës, zonja dhe zotëri. Jam shumë i nderuar që sot t'ju drejtohem me disa fjalë rasti. 28 nëntori është një ditë e veçantë. Ne sot jemi takuar për me festu pavarësinë e Shqipërisë, i cila i bëri 107 vjet. Para 107 vjet ka fillu një epokë e re, një epokë e lirisë dhe me të erdhi edhe përgjegjësia. Kur një popull ka të drejtë të vendos vetë, ai mundet të ecë para, të zhvillohet, të modernizohet dhe të përdor lirinë për të mirën e gjithë komunitetit. Edhe pse ne si shqiptarë i kemi kaluar në etapet e vështira, gjithmonë kemi gjetë një mënyrë ta mbijetojmë. Tani, për s'pari herë, në këto vitet e fundit e shoh një perspektivë e cila e kalon vetëm mbijetimin dhe mund të kalojë të një ardhme pozitive dhe e mbushur me shpresë. Njëra për arsyes është sepse i japim rëndësi edukimit dhe integrimit. Dhe njëra tjetër është sepse shumica nga ne e duam një unitet. Një unitet jo në mënyrë nacionaliste kundër të tjerëve, po në mënyrë solidariteti për njëri tjetrin dhe për humanizëm. Kjo më drejton të një temë e dytë për çka jemi takuar sot, sepse ky nëntori i këtij viti na vysh ky festën me datën 26 nëntor 2019 nga tërmeti fundit në Shqipëri. Besoj se të gjithë kemi ndih dhimbjen dhe kemi ndasë bashku dhimbjen me ndihma të pakrysuara për vëllezërit dhe motrat tonë në Shqipëri, secili nga ne. Edhe ne mund të jemi ndonjëherë në situatë kur kemi nevojë për ndihmë, dhe në atë situatë e vlerësojmë solidaritetin, sikur se e kemi përjetuar në vitin 1999. Të nderuar mësues dhe mësuese, ju jeni dhe keni qenë gjithmonë një shtyllë shumë e rëndësishme e kombit. Nuk harrohet vitet e okupimit ku ju nuk u ndaluat në përkorrat e vështira pa pak ose faret e vogla. Ju nuk i latë rinin rrugëve, por shpëndat diturinë, kulturën dhe durimin në rinin tonë. Prandaj dua t'ju falenderoj kështu publikisht. Të njëjtën jeni duke bërë tani në diasporë. Jeni duke mësuar fëmijët tanë ABC-n pa marrë parasysh vështirësitë që keni përpara. Por ju premtoj se e keni dhe do të keni me mbështetjen time të vazhdueshme. Të nderuar organizatorët e këtij eventi, ju falenderoj shumë për punën dhe angazhimin. Këto eventa na bashkojnë dhe na krijojnë mundësinë të lidhemi bashkë dhe të krijojmë miq të rinj. Ju falenderoj shumë edhe juve të nderuar pjesëmarrës, si edhe shtetit zviceran, i cili na garanton shumë drejta, si tani që festojmë pavarësisë e shtetit tonë. Këto drejta nuk janë në të gjitha shtetet. Dhe unë besoj të duhet me vlerësu këtë leri sa ma shumë. Ju uroj një mbrëmje të bukur. Kaj për fjalët tuaja aq të mira. Ke besa nga Krocinge me 2 valle.
Këtë manifestim e sponsorojmë Umbrella Storenservice Sonnenwetterschutz, Autopolog GmbH, B&SHQIPE Trockenbau, Bexhet Keramik, Plattenbeläge und Kittfugen, bei Sabit Restaurant, BS Finanz und Consulting, Combo Ferrati GmbH, Malen und Gibson, Duomo Tours, Wendlinien mehr für Jusch, Gemaili GmbH Transportunternehmen, Eco Heating, Rundumservice für ihre Wärmepumpen, Edimex CNC-Technologie, ENB Versicherungen, Gartenbau SI, Gartenpflege und Gartenbau, Mademoiselle Collection, islamische Bekleidung, MS Garage AG Classicas, Pizzeria Piccolo, Holzofenpizza, Polog Tourist DHJETOR-NÜ, Pro Finanz Schweiz AG, Ria Küchen GmbH, Küchenmontage, Innenausbau und Reinigungen, Seat Keramik Design GmbH, Wand- und Bodenbelag, Selimi Sanitäre Neu- und Umbauten 24-Stunden-Service, Sena Plattenbeläge GmbH, Qualität und Service bilden die Basis, Skydach AG, einen Dachdecker, den Sie vertrauen können. Zahnarzt Usmani, perfekte Zähne für jedes Alter. Per mașul informata, rescătur firmave, multe geni vizit datat de informațiune nebirjene sabes. Këtë manifestim e moderojnë unë Emine Osmani, Und Leila Idrisi, dhe unë Semina Vetë. Një historik të shkurtër të shkollës shqipe në qytetin e Villit do të paraqitet Idris Osmani. Zonja dhe sotri, prindër, shfrytëzoj rastin, ju përshëndes me këtë rastin e 29 nëndorit, ditën e flamurit, ditën e pavarësisë së Shqipërisë, 107 vjetorin, urime të gjithëve, dhe nën këtë embrell të 107 vjetorit ditës së flamurit, pa dyshim se hinë shumë elemente mrenda, përfshin, duke shkuar flamuri kombëtar, është diçka e cila simbolizon një popull, një vend, një gjuhë, një kulturë, e kështu me radhë. Dhe një, për të cilën sot do të flas pak disa minuta, pasi para fjallësit e mi, veç cekën shumë fjalë me vend, si që ishte fjallimi Felix Baumgartner, e përshëndesin, i cili në mënyrë perfekte edhe shumë argumentative dëshmoj disa dëshmi se sa e vlefshme dhe rëndësishme është gjuha amtare, gjuha e nënës. Gjithashtu falenderojmë edhe hoxhën, i cili tregoi kontributin e klerikut fetar, i cili ka motivuar popullin tonë për të kontribuar çështjes gjuhës shqipe, si dhe zotëri Arber Bullakaj, i cili edhe ajo është një aktivist i cili na përkrah personalisht në vill gjuhën shqipe. Na si këshill i prindërve në vill ekzistojmë apo kemi aktivizuar mësimin plotësues gjuhën shqipe prej vitit 2011, nëntor 2011, gjë që ka një historik para kësaj se është vijuar mësimi gjuhës shqipe edhe vitet e 90-ta, ku për herë të parë në vill është hapur në gusht të vitit 1994 pika e parë e shkollës mësimit plotësues gjuhën shqipe me zotëri Mahir Mustafën. Shfrytëzojm rastin gjithashtu ta përshëndesim angazhimin e tij dhe përpjekjet për ta viju mësim plotësimin e gjuhës shqipe. E kështu me radhë, sigurisht se ju jeni të informuar se ka pas rënje dhe ka pas ngritje. Dhe gjithmonë numri i nxënësve në vill, siç e ceki edhe parafolsi Felix Baumgartner,
ka qenë dikun prej 10 deri në 30 nxënës. Është variu. Një motivim, një aktivitet, pak angazhim më shumë prindërit, është shtu numri. Sa është stabilizu pak përsëri kështë ngec dhe është këty numri mbrapa. Po qëllimi jonë çka është? Qëllimi jonë është që na bashkërisht mundohen që fëmijët tanë t'ua mësojmë që ta përcjellin mësimin plotësues gjuhën shqipe duke pas parasysh se shumë lehtë i kemi kushtet na përkrah, do të thotë komuna e Villit, kemi përkrahje të flotë, edhe vetëm na mbetet që na të regjistrojmë këto voglusha edhe të vijojnë mësimin. Na si këshill prindësh, gjithashtu kemi qenë të mendimit në çdo organizatë cilën është mbajtur në kuadër të lapshit, lidhjes së arsimtarëve dhe prindërve shqiptarë në Zvicër, që njëkohësisht gjatë mësimit do thotë mësojnë shkrim lexim, kulturë, gjeografi, edukat, njëkohësisht të mësojnë edhe të shprehurit, që mundsojmë edhe të shprehurit. Ajo një është prej atyre cilët këto vajzat të cilët sot i shihni, janë vajzat që e vijojnë mësimin plotësues gjuhën shqipe dhe jo vetëm këta, por në çdo manifestim i ndajmë apo i zgjedhim nga 3 vajza të reja dhe ata moderojnë, do të thotë u bëjmë të mundshme që në mënyrë praktike të shprehen para opinionit, të shprehin atë të cilën kanë mësuar gjatë viteve shkollore. Dhe kjo na gëzon neve, na gëzon vend, na gëzon shumë se edhe në qoftë se ato do të bëjnë ndonjë gabim, meritojnë një aplauz të mrekullueshëm në duart trokitje, pasi që kush gabon, gabojnë ata të cilët mësojnë. Ai që nuk mëson hiç, ai hiç fare nuk mund të edhe të gabojë. Kështu që kisha dashur veç me thonë një gjë, rastësisht përse vallë unë jam në këshillin e prindërve, gjithmonë i paraprind historia diçka. Unë kam lindur në vitin 1975 në Vill, dhe kur ka ardhur paraqitja që unë të vijoj mësimin fushnjore kindergarten në Vill, prindët e mi janë brengos për arsye se fëmiu jonë, djali im, apo edhe fëmijët, modrat e mia, do të asimilohen, do të humbin gjuhën, do të humbin kulturën. Kështu që prindi me brengat e veta, me përpjekjet dhe me bisede sipër me shokët e vet, në vitin 1981 kanë arrit që ta gjejnë një abetare të gjuhës shqipe, botimi i Tiranës. Më kujtohet si sot, nëna ime, shfrytëzoj rastin ta përshëndes, ajo atëherë ka qenë shumë e brengosur, kurse sot nuk ka çka të brengosemi, sot është krenari për na, mi mëson të fjalët nga abetarja gjuhës shqipe, më kujtohet emri Sokol, Sokoli shkon në shkollë me ato rrokjet, muratori ndërton murin. Këto ishin disa fjalë të cilët kur nuk mund të mhiqen prej kryes. Dhe une me atë, do të thotë me atë çka kom përfituar nga prindët e mi, me vetdije pa vetdije, sot e ngjej në shpirtin tim dhe mundohem që t'ua përcjelli edhe fëmijët e vetmi, edhe fëmijët e mi, 5 fëmijët kanë vijojnë mësimin plotësues gjuhën shqipe, është krenari, arsyeja përse. U përmend parës se na ofrohet, na bëhet shumë e lehtë. Dhe krenaria është që në fund të semestrit, kur fëmijët i marrin nxënësit, i marrin deftesat, cyknis, aty brenda shkruan, kanë vijuar gjuhën shqipe dhe nota është siç e ka notuar mësuesi i pikës shkollore kuti. Kjo vlen në gjithë Zvicrën. Për ato është një krenari që në të ardhmen fëmijët tonë të krenohen se prindërit e tyre kanë bën një përpjekje për ta, dërgoni fëmijët në shkollën shqipe. Shpresoj se mesazhi së paku ka ardhur te ju sigurisht e dini se ka shkollë shqipe në Vill, por është edhe mundësia këtu në himje, janë informacionet, janë disa formulara e kështu me radhë. Për çdo rast
ju mund na e trokitnit na e gjeni adresën tonë dhe ne jemi të gatshëm t'ju ndihmojmë apo t'ju japim këshilla kështu me radhë. Atëherë, faleminderit për kohën që Historikë të shkollës shqipe në qytetin e Vilit. Nxënësit e Vilit paraqiten me një poemë dhe dy vjesha. Poemën e poetit Bedri Islami, fillimi i një poeme për Femila Drovcin, recitojnë këta nxënës: Semina Betullai, Unë Emine Osmani, Leila Edrizi, Emira Ademi, Enes Ismaili, Qemal Betullai dhe Ermal Ademi. Gjalli dhe Shqiponja recitojnë këta nxënës: Hamza Osmani dhe Suhejb Idrizi. Abetare, abetare, këtë vjesha reciton vëkrushi Erion Ismaili. Abetare, abetare, sima dini, abetare, letlete, buku, buku, tora, Apni facet să ne cam poșcoană botale, este fiat copii, ciuela ștrenetiti, babi, beri, care s-a părit în abetare, abetare, neregia, babi, timp, Dialii de Șiponia, o Șiponia, o zokrenar, o Șiponia, o zokrenar, o de Dimitri Kmekemar, Gaienisti Fluturim, Amos Valne, Ferdin Tim. Bogia naș, ne aveia nis, ne toca te dașura te Shqipëris, se ace e liru unjan, e ce vendi e kam, me prit dhe mua Shqipone, se dhe unë kam shuma, brenda me je rreth në zemër që dhe thot je shqiptar. Fillimi i një poem për Femila Drovcin. Tani ti nuk kemë në jetë një me këmbyllur syt në qiellin e madh të Kosovës. Kokën e keni vend mbi një gur të bardhë të Drenicës, aq shumë e deshe. Gjoksin e ke mbështetur në derat e dashura të shkabajve. Shpatullat e tua pushojnë mbi ujrat e nëndërshme. Pushim të qetniku. Ti e bërë detyrën tënd, përmes gjakut, ëndër shkuhis dhe dëborës, ti e bërë atë çka e ndëroj për të bërë, lirinë e Kosovës. Pushim të qetë ka heshtur pjeshkët kur t'i mbyllë sytë pas përgjakshës së gjoksit. Ka lëtuar qetinet kura pram të jeqeva, ëndra nuse yte e bardh, mali i Qiqavicës befasisht shestinore. Drenica për një qast të fshehu i dharimin mes gjoksit të saj. Tani ti nuk kemë në jetë një këti, koka të pushon një pjeshkët e Qiqavicës. Trupi të shtrihet përmes pjeshkëve arpin, njëri kraj yt është drili i barë, te kryet bluz bizre. Kraj tjetër yt është drili i zi, te kryet bluz valpun. Zemra në brigjetën i qelit të shkollës. Rem regullisht, e pamatë këmbët të pushoj në vallet të Saranës, në Sicilin në gjesë kur thyet nata. Kam betur një kujtes tonë, zëri i të gjete i të haruar. Kam betur një kujtes zëri i Ciprita, qësia e përheshme të qëndrimit kreror. Në kujtes i kemi të gjitha mbreket, i kemi të gjitha që ka duhet të kemi. Ti ishe për më shumë se shokë, më shumë se miq. Ti ishe më shumë se vëllai, më shumë se dashur. Ti ishe shembulli që duhet të ndiqnim, ti ishe rruga që duhet të bënim, ti ishe qëndresa që na duhet, e prap ti ishe më shumë se kaq.
Aqui chega a tortíssima professora. Minha assistente é uma professora. Deixa de ter pesca de entrevistas. Dizem que não há uma terra jovem se não volta de novo. Deixa as minhas icte de lirinte vinte. Te frimonte ieta de te verdești brunaia. Te celte lisi I bieșve de te derdești gura. Te picante nestrehe e ciative niepiche șiu I paste siloti I nönave te deșmărele. Te shioj bukën e ngrohtë të magjës tënd, të dëgjoj zërin e nënës në bremjen që thirret. E kishe ender të vdisje për lirinë e Kosovës, të fjalët vitet tua për përjetësinë e saj. Ender priznike miku im, si ishte gjithçka tek ti. Ender të bukur kishe, një ender të përbashkët me gjirën, motrën tonë, shoqen tonë, trimershën gjithë. Askush nuk mund të ju ndonte, as hidhërimi I përgjeve të gjata dhe rrugët e pashpresa, as përbëzimi I të mjeruave dhe as mjegulla e paqetimit. Nuk mund të ju ndonte asgjë, të lidhur për njëri tjetrin, vazhdimi njëri tjetrit, si deti I lindur për brigje, si lisnaja të rritura për bjeshkën, nuk ju ndau as dikja dhe as precia. Kosova heshti kura femi ladrovci, uskuq pari peret dhe uskuqen bjeshkët. Ndaloj drini dhe ushuan zerat e natës. Kish rën ai që I bënte ndër Kosovës. Trimi që e mbrojti gjalli që e deshi prisqa që e burti. Sa plumba të ranë krajonit, Ti ishe aty si një beshk para shokëve të tu, lisi përjetshëm dhe mal liri, ëndër e bardh mbi malet e Kosovës, e përsëri e ngushtë një ujë, me të rënda se praget e tua për praget e ardhënit. Ashtu I ndarën e copra si ti kur nuk e deshe. Në gjuhë të huaja kërkojnë të mbatin Shqipën si të donin të mbatin krabën e Cëliriqe. e di fëmi, shpesh herë mali me mërë të flasë me ty. Dallat herën e pravë me lumit dhe u flasë urave, që përjetësisht lidhin drejt të trave. Dalën e filimit të pyjeve dhe u flasë qetinave, përjetësisht të gjelbeve. I flasë erave dhe borave që zbardin, vladit që fryen brëmjave që ngriqës së mëngjesit, vesës që bjen në fushët I Kosovë. I flasë një lurë që qelë dhe ditës që vjen. I flasë atyre që lidhen me ditëlirë dhe atyre që fuan për lirinë. Kemi malë për një fjallë tëmë, e atëherë nga përgjigjet lumit që rrjedh në shtret të shtëpive, nga përgjigjet kuria e dendur e bemëve të shkabajve, u gjurmet e femirisë tënde janë në tokën e atit tëndë. Dhe në fjalët e tia, ku trupat tua e prenë me shikimin nga gjeni, ku lind mëngjesi me I hershëm se kudo, na përgjigje në zërin tënd të gjithë ata që ishin me ty. Të rënët që nuk vdesin dhe vazhdimin I ty, gjemt e gatës dhe bijtë e Preshevës, lulja që qelë në rruginat e Kumanovës, ndërrimin e Kërqov mbi varrin e Beqir Limanit. Na zuri mali për një fjalë tënd, për një fjalë liri, gëzimi I emrit tënd është liria.
tova të cilët erdhën enkas për këtë manifestim. Ftojmë zotëriun në Sallai për një prezantim të NDER në vijim. Mirëmbrëma. Shfrytëzoj të përshëndes të gjithë të pranishmit sonde këtu në manifestim, kushtuar 28 nëntorit ditës së pavarësisë Shqipërisë. Nuk do t'ju marrë shumë kohë, veç do t'ju informoj shkurt për aktivitetin Untitled, i cila zhvillohet në Vill, qytetin e Villit, saktësisht në objektin e xhamisë, e cila ka filluar si aktivitet ose si iniciativë e xhamisë Villit në vitin 2012. Prej ati viti kemi pasur diku ke 50 nxënës, ki mësim plotësues ose Untitled zhvillohet në ditët e mërkura në mbrëmje prej orës 6 deri orën 8. Ne kemi edhe disa aktivitete me këta nxënës, si është për shembull ekskurzion në Teknorama, po ashtu kena pas edhe vizit nga kryetarja e komunës Villit, bashkë me 2 punëtorët e saj, Suzan Hartman, të cilët e kanë vizitu këtë Untitled, po ashtu edhe kena qenë në fokus nga NÖ ZVICØR, NCZ, e cila ka pas interes të shkruaj një artikull kushtuar këtij Untitled, që zhvillohet në qytetin e Villit. Dhe kisha pas dëshirë të shfrytëzoj rastin t'ju lusë që si të keni mundësi, kush ka dëshirë t'i lajmëroj fëmijët e vetë në këtë aktivitet që shfrytëzojmë në xhamin e Villit. Në dalje të sallës kemi po ashtu edhe disa flajera, kush ka interes për kontakt ose për informata më të holla, aty i keni të gjitha informatat. Ju lusë shfrytëzoni këtë rast dhe shfrytëzoni këtë mënyrë për fëmijët tuaj. Ju falenderit shumë, të shiroj natë të mirë. Në vesh shka ju fa era jasht dikush me forcë që nga troket të këtera dola në dritare dhe vetëm pak kokën e zjata jasht dikush bërtiste o të forin e vrata. Këtë gjuhë të huaj, se kuptova mirë, se nuk rinë Shqiponja të lidur me sinxhi. Oj Shqiponi me dy fleta, pse i thu sorës të një qeta? Ja, një shekull në robëri, Hernën Viqa, Erën ski. Pse moj Europe mbyllë sy, dër shqiptar kur e kufin, qamërin greku t'ja fale, a stërbikeq, a nuk pa dhe mare, po Kosovën kujqale, i një rritën shkautjale, kujtjale Plav e gucin, tu më pazarlëqje me Sërbin. Shoh Europë s'jo nga gjumi, se maturimi t'jen di fundi. Sot shqiptari s'duron robërin, kërkon bashkim me Shqipërinë.
Kostivari me Tetova, dhe Presheva me Kosovë, po edhe Plava me Gucinë, duhet përbashkë me nënën Shqipëri. Këtë manifestim është organizuar Umbrella, Stornservice, Sonnen- und Wetterschutz, Autopolog GmbH, B&K Trockenbau, Bedrese Keramik, Plattenbeläge und Kitfugen, Bexhet Restaurant, BS Finanz und Consulting, Kongo Ferrati GmbH, Malen und Gibson, Promotors, Mentrin den Mehrverdienst, Gemeinde GmbH Transportunternehmen, Eco-Heating, Rundumservice für Wärmepumpen, Edimex CNC-Technologie, EMB Versicherungen, Gartenbau, SI Gartenpflege und Gartenbau, Mademoiselle Collection, Islamische Bekleidung, MS Garage AG Klassikas, Pizzeria Piccolo Holzofen Pizza, Polo Tourist JETOJNÜ, Profinanz Schweiz AG, Ria Küchen GmbH, Küchenmontage, Innenausbau und Reinigung, Ser Keramikdesign GmbH, Wand- und Bodenbelag, Selimi Sanitäre Neu- und Umbauten 24-Stunden-Service, Sena Plattenbeläge GmbH, Qualität und Service bilden die Basis, Skydach AG, einen Dachdecker, den Sie vertrauen können. Zahnarzt Osmani, perfekte Zähne für jedes Alter. Efalindrëm Këshillin Organizativ, Jonus Saliun, Bexhet Sallai, Jetmir Betugajn, Idris Osmani dhe Ganisha. Rizituar e rizmi nga kohëshmi në programit dhe manifestimet tjera. Si zakonisht këtë këngë ja këndoj nuk se stimë. Që çdo herë jetën mua më shtonte.
me Shqipën tonë, s'ka me Shqipën tonë.
Daria ime, një këngë për dashuri, jo një këngare, por një elegji, por një elegji. Shoje zërin të, ku do le që po, Kula, ayo të dëgjoj, ayo të dëgjoj. Mua më parlo, që ti për qapo, bukurisë, që ti e shio. Jedin se zemljene takana, jedin se mrati kanta, dokale te bëheqe, kerile të bëheqe mosaro, e mia e.
Di mai este